Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Zëvendës kryeministri për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut mbajti edhe një herë ndryshime të kodit penal. Mënyra e miratimit të tyre u kritikua dhe nga vezërtarët e Bashkimit Evropian. Bojan Maregjesh tha se ky ligj ka për qëllim ripërcaktimin e disa krimeve, normalizimin e dënimeve, shkallën e dënimeve në nivel evropian dhe forcimin e mundësive për konfiskim të zgjeruar. Besimi në gjyqësor mund të rritet vetëm me konfiskim. Qëllimi është të merren parat, deklaroi zëvendës kryeministri për çështjet europiane në Maqedoninë e Veriut. Nuk kanë munguar dhe komentet për ligjin për amnistin. Sipas këtij propozimi i ministrit të drejtësisë, Krenar Loga, nuk është miratuar nga qeveria, ndonse është vlerësuar nga kryeministri Kovacevski. Menaxhimi integruar i kufive, bashkëpunimi rajonal në luftën kundër krimit të organizuar dhe partneriteti për krimin kibernetik në Ballkanin Perëndimor ishin temat kryesore të ministerialit të brendshëm të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit. Pas pritjes së ministrave të brendshëm të 26 vendeve të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, ministri Tauland Balla ndau me homologët nivelin e ri të sigurisë që ofron Shqipëria, duke sjellë si shembull mbylljen e sezonit turistik pa incidente. Balla tha se Shqipëria është bërë kampione sigurisë ndërsa u ndal tek nevoja për më shumë shkëmbim informacioni mes vendeve, koordinim për forcimin e kufive kundër krimit të organizuar, emigracionit paligjshëm, trafikut të drogës dhe qeneve njerëzore. Me parimin follow the money, pra ndiq parat, dhe kemi propozuar krimin e forcat përbashkëta dhe ushtrimeve përbashkëta për luftuar kundër aspekteve specifike të kriminalitetit. Kemi theksuar dhe nevojën për standardet sigurisë dhe rregullores harmonizuar në fushën e sigurisë kibernetike dhe kemi propozuar bashkëpunim të ngushtë ndërmjet vendeve tona për të mbrojtur infrastrukturën kritike nga kërcënimet kibernetike. Gazeta më e madhe spanjolle El País zbulon detaj nga arrestimi i Amand Josif, ish këshilltarit të Ministres së Mbrojtjes së Shqipërisë Olta Gjaçka. Amand Josif u ndalua më 6 shtator në Dubai pasi ishte përcaktuar nga policia e Katalonjës dhe Guardia Civile si objektiv me vlerë të lartë. Sipas autoriteteve spanjolle, Josif është pronar i disa call centrave të regjistruar në Shqipëri përmes të cilave policia dyshon se janë mashtruar me mira shteta spanjoll, duke i ofruar investime financiare false. Për më shumë se 4 vjet, policia spanjolle hetoi një mega mashtrim ndërkombëtar ku zbuloi se të paktën 17.000 qytetarë europianë ishin mashtruar përmes platformave online të investimeve, tregje valutore në kriptomoneda, lëndë të para dhe produkte të tjera financiare. Sipas El País, Amand Josif ishte në krye të degës organizatës kriminale që merrej me mashtrimin e qytetarëve spanjoll dhe kishte epiqendër Shqipërinë. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Dështimi arritjes e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë në takimin e radhës në Bruksel mes Kurti dhe Vučić kanë gjallur reagime edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një zëdhënës amerikan ka thënë se SBA-ja do të konsultohet me partnerët europian për javat e ardhshme se çfarë do të bëhet pas dështimit të marrëveshjes në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë. Ai tha se jemi të zhgënjur që nuk arrit një përparim. Në reagimin e zëdhënësit amerikan thuhet se dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian është e vetmja rrugë përpara për Kosovën dhe Serbinë. Serbia është treguar më së e kënaqur nga raundi i fundit i bisedimeve mes Aleksandar Vučić dhe Albin Kurti në Bruksel. Drejtori i ashtuquajtrës zyrë për Kosovën në qeverinë serbe, Petar Petković, tha se në raportet e pas takimit është shkruar se Beogradi nuk ka faj dhe se ka treguar konstruktivitet si dhe ka pretenduar se aty shkruaj që Kurti është ai që ka bërë që dialogu të dështojë. Sipas Petković, nuk ka negociata teknike në Bruksel, por negociata në kushte të pamundura. Vučić flet me Kurtin, i cili refuzon gjithçka, deklaroi Petković, drejtori i ashtuquajtrës zyrë për Kosovën në qeverinë serbe. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.